ato ceremoni janë përsëritur kaq shpesh sa që këtë vit, sikur u ka dal boja. Gjithsesi kur në prezantim është Mirel Josa, nuk mund mos ketë emocione. Një nga personazhet më të shquar të futbollit shqiptar, ish lojtari 17 nëntori dhe kombëtares shqiptare, dhe ish trajneri i Tiranës së Skënderbeut, sa për të përmendur etapat më të suksesshme. Sot ulet në storin e Kuksit në një moment delikat në mes të sezonit. Do që ndodhi shumë shpet, brenda një harku 2-3 ditor, marë përgjësitë e mija, si që kam marë në çdo skuadër që kam qenë. Unë nuk du të qëndrojmë ke e kalumja ime, do të mundohemi që të bëjmë më të mirën duke përmirësu skuadër. Edhe unë besoj se përmirësimi skuadrës normalisht do vijë dhe rezultatit, të cilin normalisht e kërkojmë në mënyrë imediate. Nuk do të themi të, nuk do të shihem brava fjalë dhe them që do të presim se kam ndërtuar në skuadrën e tjerë e tjerë. I mësuar me tituja do të mundet ta premtoj tek Kuksi. Normal që Kuksi ka hynë me objektive për të dalë kampion. Në këtë gradë që jemi tashti, në këto momente, me këtë diferencë pikësh, do të jemi dhe ne nuk do të jemi mirë nga mendja e kokës, themi që do dalim kampion përsëri. Unë në këtit mendimi jam, por ne do të mundohemi që për çdo ndeshje të japim maksimumin edhe të afrohemi sa më tepër, qoftë me vendin e dytë, qoftë me vendin e tretë, por po na dhe mundësi edhe me vendin e parë pse mos afrohemi. Si për koincidencë, ndeshja e parë në Stol është pikërisht në Korçë. Kështu doli erdhi shansi, fati që të mbyllet kjo marrëveshje përpara ndeshjes në Korçë. Megjithatë, shkoj në Korçë që të takoj njerëzit atje, nuk ka nevojë për të shmangë përballjen, sepse kjo përballje mos tashti më vonë do të vijë.